ka pas me një shtë gjali e më bërë, sa koni jemi. Se si cila nëmë, për fëmijën e vetë, të s'ka maj mirë se jemi. Edhe mu më ka duhet, edhe më duhet, këtë thëmë, s'ka. Shumë e kina përjetu, shumë rranë edhe për afrimin. Se mu ka, na ka këthi neve ajo, mërzia, mërzia bre. Ajo mërzia, mërzia. Na u këthi. Mu do kësi djali em, qashtë? Na erë lajmi për djalin turnë. Oj, kom priqu të i bion ata, përja është, a ke edhe. Unë e tiri që kajte ajo, unë e një që të gjallin. Smoj, nuk muj me hi. Po, kur të qohëmi në mëngjes, thamë, e kam në dhomë ati. Qashtë? E qeli dhomën e shof, atëherë e shof që s'kana. Edhe unë e jam bre krenore me atë gjallë që ka hinë atë punë, e ka kriki atë punë me vullnetë, e ka dishtë te e për uniformën, te e për e ka dishtë atë punë. Që se her shkri ke në shkurë në punë, dhe kjo i namaj, dhe ishë në hegjë alem, a janë të më ne mirë në në të isha, tu, birë, dhe ishë në punë, ma i mirë se ti, dhe të sukurti që të kanë hi e kur kujna nuk i kanë. Ka një herë mërzit në fortë, po kur ta me nëj, që malësuri ka shku në punë, e nëllë, e për që të shtetë, o halal i koftë, ja bajna unë halal krejtë. Jemi në fshatin Stagov këtu në komunë të Kaçanikut në familjen Dashi, bashkë me Shisherien dhe Shemsedin Dashin, prind e të ndjerit Polec Malcor Dashi. Faleminderit shumë që keni pranu me bisedu me mu. Apo më kallëzoni qysh jeni? Mirë faleminderit, mirë këtë. Mirë jena Shisher, mirë jena. Me shëndet? Shëndeti mbi të gjitha është, masi me shëndeti mi mirë, këtë po kalin mirë, edhe ju s'po në alin i më mërzit, po mirë është, situatën në mirë e kemi. Të shtirë është shumë, për neve është shtirë shumë është, na shi që qikat i kena, e lëmë dhe lapizotit janë qikat, po. Unë e di që rast i fundit të policit afrim Bunjaku që ndovë në Mitrovic, po, ju ka prejkë edhe. Shumë në ka prejkë, shumë në ka prejkë. Po të afrim Bunjaku në ka prejkë shumë atë natë, nuk kemi mujtë flemë ta në natën, na u doke që su kur i juën i më kontë, si malësuar i juën. Shumë në ka ardhëronë bre, kur kena një për ta. Për afrimin? A, për afrimin, i shalë më rezatë, është e mravë ta kja. Se ma shtirë, se mund përfulli për vjeti, për nonë e për babë, kur ta merë lajmin, që kena morë na. Lajmin kërë kina marë për malësua në sukurnona dhe baba që ishe pritin djekën e vladit, që është ona dihet ma, qysh, dihet. Ma shtirë maron, ma s'ki ku me që maron. O për neve bre shumë shtirë është, për motra të shumë shtirë. Basë shumë së dhe? Basë si familje, po të tregoj që valaj shumë shtirë është, se e vladit... Për që ta njëri edhe për jetën, për që ta e vlatë, po duhet. Po, ishala, mo, së në ndodhë, mo, që është të sukur me afrimin, se po, ma shumë për nëjë këthen atë mërzijin, kur po ndodhë që si se rrasë. Kur e ndëgjut lojmen që një pojlec i Kosovës është vra në veri, që shumë një, që patët, qëfar kujtimi ju ardhë men, që shumë djetë në atë moment, kur e dini që edhe malësori ka qenë, O, vallahi, shumë shtirë, shumë e kina përjetu, shumë rranë edhe për afrimin. Se mu ka, na ka këthi neve ajo... Mërzia, bre. Ajo mërzia, na u këthi. Mu do kësi djali em... Qashtë? Na erë lajmi për djalin turnë. Qashtë ofër, mu do kësi që zdi shka thamë... Shumë rranë. Shumë na ka prejkë, shumë. Shumë na ka prejkë. Mu do ke që malësori është, jo afrimit, ashtu në dokë, edhe theshmi, a, thuaja familje, shka o të bon këtë moment. Se kërë këmë pa vajzën, kur ka fullë, kuku, shumë jam mërzit shumë, shumë ka orë keqë, shumë ka orë keqë. Nëse kështë pas, nëse kështë pas mundësimi i thonë di shka familjes të afrimit, me qenë se ju i një provu edhe ma heret me këtë dhimbje. Qka ju kështë? Këshire muë, une du të i kisha thonë familjës, ta frimi që në t'janë krenar, me qëfar
bashkëshorti ka pas ajo, edhe fëmija çfarë babe kanë pas. Se ai ka shku në punë në udhë. Edhe, se di, më mërzit, s'muj më thëmë së mërzit, nëse vetë jam qështëm, që i mërzit na. Edhe ate kanë mërzin të e qkujnë të ajë. Si e këtë kja. Duhet më bëtë fort ato, duhet më bëtë fort se kretë popli shqiptarë që ina me të, me të jemi. Dhimë të ne da me të. Njëjtë të në dhimë të kemi, po më doko që jemi na ati, ashtu, ashtu në kapë. Do, zdi shka thamë shumë, jam edhe im emocionum për këtë rast. Shalë e mra më ta, është të zëtë. Po na doko që na jemi ati. Aja vajza kur dule ati, veç shpyrtis në kalëshuë. Se aja, unë e thesh na me veti qëshu të pas fuqi, aja me lezu ato gjerma, qëshu të pas fuqi me thonë ato fjallë. Halal i koftë, se nuk është letë prindin me arë lajmi atë. Ah, nuk është letë. Unë e tere që kajte aja, unë e një që të nuk muj me hjek. Po, kur të qohemi në mëngjes, tham, e kam në dhomë ati. Qashtu. E qeli dhomën e shof, atëherë e shof që s'ka na... Po. Nuk na hjek ataj, se kalon për shtypje shumë të madhe, të na, më shosh një ketë. Më duko që po na rria ati veç që fotografia e ti nuk po na del. A e moni me në bisedin e fundit që keni pas me malësore? Hjerën e fundit që jeni taku, para se me ndodhë aksidenti. Po, më malësore, herën e fundit, fjallën e fundit që më ka thonë mu, si nalë. U vesh me shkundit i ndrem, tha oj nalë, tha shetja lem, tha që më adapteri nalë, tha se unë e këtë vinim dhe, tha po më dhim është më do më poshtë, tha. Ashtë po gjallë jam, thashtë se nona, ti e diqit priti qonë. Edhe unë e jam bre krenore me atë gjallë që ka hinë atë punë, e ka kri ki atë punë me vullnet, e ka disht te e për uniformën, te e për e ka disht atë punë. Që se herë shkë i kejnë shkurë në punë, dhe kjo i namaj, dhe ishë në hejnë gjallë jam. A janë të më ne mirë nëmë të isha, të u birë, dhe isha në punë, ma i mirë se ti edhe të kërti që të kanë hije, kur kujna nuk i kanë. Se e vlade këm pasë, se si cëla në unë e vladin e vete e dë, edhe i duke këtë e vladin ma i minë botë. Po. Te unë e fjale e fundi, tha ditë kur ka shku e kanë thirë për ftesat e dasmës, tina me madhe. Unë kujtuat fjallët e fundit kër i pruni ato ftesat ja dha nënës vetë, tha që e nënë, duhet më konë të gëzumë, edhe që kjo po kryhët, po sot po shkoj une me marë pushimin edhe për dasëm, e kishmi afer dasëmën e kishmi. Dasëmën e malësorit, a? Po, dasëmën e malësorit, i pruni ftesat, mili ftesat i kemi të në ferizaj se e banesën e ka atje, e tha une po shkoj e shala shimi me hajrë. Mirë po, ke fati që ashtë thonë që... Ti po thu që gjithë në atësarë u kanë që ka pas me ardhë në ndrëmë dy të ke pritë? O, e kom pritë që të i bionë ata, përja është, a ke edhe. E atë natë? E atë natë që i ka ra malësuari, shkoj gjallin dytën, thaj na ne vinim dhe i thash po në atë pritë e vla ti. Jena konë poshtë të pritë në gjallin. Ka orë dhe gjallimin gjithë në tha, konë shë i më thë shposhtë edhe jo pëllecë. A shpa, hajti pije një kafe, a shpa, pse ke orë ka që vanë, se kom ditë unë e preqa malësurin. Tha, po të shë i më poshtë, a shajti. Tha, jo kafe zdo, a shpë, pse zdo kafe, hajt a shë pritë mi malësurin të rritë venë. Shkoj pak, erdhë qike martu me më burë, erdhë halë, a jë motra aktio policë, erdhë. Nuk vjen malësori, vlonë me policie, me valante, me nuk di shka. Ti nuk i di shenë, nga di shka? Ja, kër i pam, kimi në erdhë valë e mërë vesh. Kër i pam ato që erdhën... Kaloj e e koha e tina që ishte me kry detyrën, i kaloj e thrasun e në telefon, nuk qilët telefoni. A i me thirë në telefonin, mos me qilë telefonin, unë e veç i parandjeni. I parandjeva arsyja se i ka pas dëshenja
se për dit lindje temën një muj ma herët, ma pat mor një shorë të qërshi. Edhe ma pruni, thash, po shka mi bo, birë, kësoj, tha, babi, tha, dhe ta mili para derës që tu, edhe tha, sërë që delni për kësaj dere, më më përkujtu mu. E për andjenjat e tina, s'na hekën ato fjallë. Edhe vete Kamil, kur i zumë me i dalë fletat, tha tash, në dorë t'juve, më shtë kjo, këta e keni në vend temin e keni. Nuk ti shka tonë, për ta viç, une ka njëherë mërzit në fort, po kur ta me nëj, që malësori ka shku në pun e nëllë, e për që të shtetë, o halal i koft, ja bajnon halal krejt, krejt ja baj halal, nuk um ka shku sa koqe. Ka ra për që të shtetë, o kone shkru me qështu pi zotit, qështu ka thonë për e një akzu me qështu po pajtuomi, edhe sisën e pranoj që nuk e ka malësorin, nuk umuj me pranon kur, deri që veja që. E përmend pak pa herë që djali i feju mu kanë. Po. A keni kontakt halo me... Ja, me qikën 4 vjetë kena pas kontakt, qika o martu, o te jetu jetën e veta jo, që ta është i Balkanit. Balkanit 4 vjetë, edhe u kryj. A ja, në ta jetën jetën e vetë, se edhe asaj si ka bo mirë, po shka me bo që ta është i, o kone shkru me qështu, pizotit. Gjatë periudës 4 vjeqare, a ka ardhë? Po, ka ardhë. Na ka vizitu, ka shkru. Po, kejtë. Mirë, po, na edhe u deshtë, u largu nga ajo. Se, që shjeni një, kur ajde në dashtë me u largu për isaj, një shkëput kontaktet, edhe... Po, ta shë ajo u martu, po, që asaj periudë që u dashtë më shkëput. Po, vallahi, une drejt për foli. Jam mërzit, se malësori dhe ajo janë konë 8 jetë bashkë shumë janë dishtë, drejt me folë, shumë janë dishtë. Po, që ashtu i shkone shkru me dhe shka me bo, se nëjna mërzit edhe na, nëjna mërzit shkurt. Shtajtë me folë drejtë, në sëndë rëjnë vëllas jam mërzit, po jam mërzit, edhe ki, edhe une, edhe qikat. Po, shka me bo që taj. Po, besej gjonat malësori të keni halo? Janë banes në Terizaj që i ka morë aje, se edhe shkaku që aty në edhe banesës, kjo ma shumë pe gjonë vjetin këtu në fshatë, ma nuk po mërzitet. Po të shkonë aty, kjo më njëherë, mërzijat nuk pjo heken. Po i falenderoj poplit, anë e mbonë shqiptarë që nuk përna harrojnë, që sukur jo, për shemëll, i mëstishi jo, mëstishin shumë njerëz, njoft e pa njoft, mështë ishin sot unë edhe kjo problem të ishmi gjallë. Që të janë të namajtë, këto njerëz janë të namajtë, se nuk është pak. Nuk o ledë. Këtë Kosova janë që unë kom, 5 ditë e kanë lypë, nuk është pak puna, ati shifët që sa o konë djali, po edhe shoku i tina. Po gjithë po. Se unë uroj edhe shpresoj që jo me qenë mirë me shnejtë. Po mirë shëqirë, mirë. Bashme të tjerë që kanë mirë. Po me krejtë, po i shala, më rezat i shala. E, këto si. Këto qi, e dha, Andrea, ka shtro piktum i ta gjë, borë që kështë e një bërë. Hajde, po, a vini shpesh? Për tjetë, unë e një ditë më së me avë këto. Ndoko qësë. Që ta e kemi frënë në zemë këto? Po, që ta që është. Sukur me pas djallin këto. Kur të vim këto, këto është qmandëmi, këto shpra, zmin, që me thonë, e nimat atë... Atë mërzijen ata. E hekmi atë mërzijen. Ditë për ditë vim me shoqen këto. Ditë për ditë. Ashtu kështu, së foki shka me bon, po dalmi këto, po frëmëzohemi këto. Edhi për nga duke të thuti që jena me ta, po. I thuti që jena nga me malësorin. Se më mërzit për mërzit me balë, për shka me balë, maj. Ski shka balë në vetë. Ka.
4 vjetë. Sa qi ka ki? 5 i ka. Tjetë i kemi pos? Po, 3 në kanë dik. 3 në kanë dik. Këta, mramin, kur ka leki, ketë stagova, ka nartë e na, ketë janë gëzu stagova, po edhe komune Kaçanikit, janë konë pas gëzu. Se mas 8 qika? Mas 8 qika, okay. Këta. Mi që dhe kur o mëtë gjalli, valla, krejt janë mërzitë. Krejt, krejt. Kur tani, shifoni, Zoti e pas ka dasht ma shumë se jo. Po, po la Zoti po, ka dasht ma shumë se po, po, po shifët që... Qa është? Zare mos me hek, oj motër. Zare mos me hek djali, naj morë, naj fali, naj morë. Po, dhe tha bëllë, 27 vjetë të kini majtë, jo, hajtë se po. Pe morë mi na. Edhe, aj naj ka fali, aj naj ka morë. Une nuk jam kondra, nuk jam, se ka mujtë Zoti dhe mos më ma fali. Po, e ka falë, 27 vjeti nga knaus me ta. Kur nuk nga ka jëdhënu, kur malësuri një fjallës nga ka thonë, ja, s'moj me thonë, kena pasë shumë të mirë. Bas ty të pas ka pas go? Po. Më ka go në ftyrë, a për jo. Ka, karakteri, jo, ka karakteri ka go në nëzë vetë, se unë jam pak ma nervoz, edhe se unë kum pas lujt, kum pas mbrojt, unë në sharë, në lepens, e atëherë i ri, zare e mora pia tytat, ma temperament jam unë. E kjo është pak ma e but, bilim, kure kanë këthy pi Prishtinis në Kaçanik, e si gjithë punëtuar të ato policia, e vesin i kajtijeve, i stagohës. I kuna i e ishëm së dindashët, ku ku për nejo shënë apaz gjithë. Thash, për shka i thava birti, i thash, nuk jam one, jam kanonas, si kum ga babës. Po. E tha një pa që ga nonës, atëra i pas mi punë të mira. Babës, tha, ajo është tepër, temperament, po, nërvozet, temperament, tepër. Gjallin e këna pas shumë të mirë. Po besoj që vinë plët shok e shoqet malësorit, mi u po alo dhe ju lasim për ta. Qysh njih një jo kër e dene që njerëzit kanë kujtime shumë të mira me ta dhe jo të regojnë ato kujtime që nga? E, muatër që të njerëzit janë të nga majtë gjallë, po mos të ishin që të unë dhe kjo sot nuk ishmi gjallë. Drejtër me fullë, shumë janë në apin vullnetë. Na do këtë thu të që malësori është me to. Sa i zdi sa vjetë me shumë, kolegi janë ka unë, ketë kolegë bashkë. Punës, po. Punës. Edhe që ta shti, seherë, kur të vinë, na do këtë që malësori është me to. Që na nimi krenare, kur të vinë shumë të malësorit, nimi krenare, unë e për vjeti një na krenare se, kur të isha të shumë, këtë në tibe, mos më paskon malësori, që është i mirë. E i sjellë që me i dashëm ti, bas këtës këshin avë. Po, po, po. Nimi nga krenare me marësorin. Kër ka nërë, më kujtuar në këto fjallë të shokëve tina, kër ka nërë mas një mujë, më do, këtë qashtë, më, dyqysh. Masi kër... që ka kry, po, po, masi, jo, jo, masi nga dheq, masi nga umët, erdhën të shpia me gra, edhe tha, aga shem, tha, na sot kemi arë, tha, me tregu, tha, ty, edhe nënës shi që mi të regu që i 5 sotit e kemi vendos tha na mo me prish shëshnin, jo si shëshnin më prish po me hi kështu bashk më bo troq mës me dal bashk po mës me dal bashk e kemi vendos një shoqe ati kolegot tina thash po pse më doni me prish shëshnin tha po na burrat ton tha mës më pas kon malësori tha i o kon i hareshëm, hajgare gji, mësë më paskon, a i tha, këto zdinë, tha, me bo hajgare, tha, zdinë, tha, ku, a i tha, me ne 10 ditë me ta, se ku i gjojnë këta fjallë, shumë më konë hajgare gji, shumë më konë i hareshëm, shumë, tha, e, kemi vendosë, kemi bo bisedë, tha, nërmi veti në gratë, a i një nëjë kërë që mundi me zavendësu venin e ti, jo, ala, ajune, jo, ajune, jo, atëherë ma, si shuë kështu me telefona mirë, mi vesh, a ma qështu me hes, së kur tjera dit, ja, për ja, ka tri dit, se në unë e shuë që është këshmi në Ferizaj, ata ashin këtu në stago, ne ishin, që të shin flia, si gjemë tri, ma si shuë, kolegë, edhe janë knash, e që ta shti tha,
s'ka kush më në bo, tha, ajgares. Ju ka prish më shëqnia, se ke pa. Edhe aja tjetra, tha, ke valla dhe bërrem, qashtu mosht, tha, aja kemi vendus. Bisidat, mos milion, po, shëqnia, su kur përpara, me hije, me dal. Unë e di që ka plët raste tila, kur prënd e humbin fëmijën e vet. Mënyrat ndryshme. Ta. Po jo, qka ju kështë gjithon krejt aty në prënd vet, cel janë të sprovu me dhimbjen e një që e kene dhe jo? A, shtirë, shtirë. Ju kështë në thonë, duhet me vazhdu jeta, po vazhdejke. Nuk, s'ka shka aty. Njerës, ketë që aty në shkaj kanë do, ishalla, zoti, ja bëndë, të letë. Inshallah kalojnë mirë, se qështu ishte kjo jetë? Jeta ishte sprovë. Një ishmi pleshtë, kër ishmi matëri, jeta o sprovë, thësh nga shka o kjo. Mirë, po që thashti për shoqi, ka në konë e vërtetë që aja që sprovë e njerëzimit në këtë botë. Këshire se edhe na si prindë që jena, onë edhe që ato prindë që ju kanë dodhë, ju kanë mitë djemëte. Po, kur të mi të djallin pun e nudh, si cëllë i prindut më konë krenar me atë minë vetë. Ta shtë që shenë jo? Që shenë na, e najna krenar bre me malsurin, që na ka ra për këtë venë, së në qatë drejtsin e kumë pas, po, unë ja kumë falë Kosovës atë djallë. Unë e di që ja i ka shku për këtë venë. Faleminderit shumë që më pretet e nejtë më bashkë pa. Faleminderit edhe pi juve. Edhe pi juve se apet po duhet me përsëritës, nuk i ikja se fjales, po mos tishi ju edhe kretë shqiptarët, ku do që janë, se edhe këfori e konë të na. Janë konë e i falenderoj kretë edhe aty në që po vinë, po na vizituinë, nuk po na lonë me më mërzitë. Këto sejnë po na majnë gjallë mu dhe këta. Mos tishi ju edhe këtë popë në shqiptarë, asë jeta e fështirë. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe për juve, që i një mënu e kini ardhën. Shumë faleminderit.